Ish banuri, thot kunja për Heidin, si shkoj Heidi në finale. Ish banuri Big Brother VIP Albania 3, Jetmir Salaj ka thumbuar produksionin dhe Heidin me një postim të bërë në rrjetet sociale. Ndryshe nga vitet e tjera, të sezonu finale janë 5 konkurent, Jetmiri me anë të një postimin instastory ka treguar, se banuri nuk e ka merituar të mbërri deri në këtë pik të lojës. Si shkoj Heidi në finale, ka shkruar Jetmiri krahas fotos së saj. Kujtojmë që Salaj u largua me dëshirë nga shtëpia pas disa përplasjeve me produksionin, i cili nuk miratoi kërkesën e ish-banorit për të vazhduar lojën duke mos komunikuar më me konkurrentët e tjerë. Pas daljes nga ky reality show, Jetmiri ka hedhur jo pak herë kunja për produksionin me anë të disa deklaratave.